Si është, ti rrisësh fëmijët në vëmendjen e medjave. Dhe lash njolin, tash me mene kështu dhe speca ndorë. Kur gjusë s'kemi na diçka ma ekstra se tjerë. Nuk e mëshe vetën ma shumë se tjerë. Në rubriken kuti, përgjigjet fajt. Nuk përdi. Në pjesë të dytë, Albatrit Muqiqe flet për projektet dhe jetën e ti. Ka shku pak, ndashta ka zhanri pak më popullore. Këndë brëmje në ora 21:40, ndrimi natës.